Para se t'i përgjigjem me shifra dhe me fakte konkrete të konfirmuara, jo nga tigrat e gënjeshtrës që mban afër, por nga institucionet ndërkombëtare, dua, zonja drejtuese kësaj seance, t'ju them se standardet dyfishta sa i përket sjelljes në këtë sallë nuk duhet aplikoni. Është disa ta herë që ky njeri vjen këtu dhe fyen individualisht dhe në grup opozitën. Dhe kush fyen? Dhe kë fyen? Zonja cilës ju referove është doktoresh shkencash, kur ti bridhje poshtë urave të Parisit, është specializuar në një nga 30 universitetet më të mira të botës në ekonomi, në Angli, kur ti ofroje shërbime në Gare du Nord. Po, nga ato të pataksuarët. Kujdes kur matesh me ne. Kujdes kur matesh me ne. Sa ta ka thënë para artë sytë se si të ka sjellë këtu. Kujdes kur matesh me ne. Jemi gjenerat tjetër ne. Vim nga universitetet më të mirët të Europës. Dhe e që nga ka këthyrë, është dëshira për të shërbyrë vendit. Nuk vim nga lumi senës, as nga muri mrapa Gare du Nord, për t'i bërë këti vendi atë që i ke bërë ti. Gropa e din se dis është simbolit. Dhe ti je prodhimi i gropës e din se dis kësaj shoqërie, në kuptimin figurativ. Prandaj ma ti mirë krahasimet, se i ke hip kadit lartë me taksat, djersën, dhe votat dhe vjedhurat shqiptarve dhe duket vetja kush e di se çfarë duket. Se ata që të takojnë për protokoll s'ti thonë ato që mendojnë. Po je ai që je dhe ke mbetur ai që ke qenë. Kjo që mati mirë fjalët kur drejtohesh zonjave dhe zotrinjve Partisë Demokratike. Se këto që ti thash, që ti i di fare mirë dhe ti i di ndë ata që të sollën këtu, janë edhe më grafike se kaq. Kjo që fjalojnë e shtëruar dhe banalitetin e tepruar, ruaje për shpinë tënde, nëse me këtë edukat je rritur dhe me këtë edukat po rrit fëmijët e tu, dhe mos më bëj mua të t'jap kinën e plot që meriton. Mbaje gojën.